Pas 5 muaj që nga fillimi imunizimit të popullatës kundër koronavirusit, Republika e Maqedonisë së Veriut ka tejkaluar shifrën e 500.000 të vaksinuarve me 2 doza. Autoritetet shëndetësore kanë informuar se vaksinimi në të gjithë vendin po zhvillohet pa ndërprerje në të gjitha pikat në vend dhe se gjithsej janë aplikuar 1.177.911 doza të vaksinave, ndërsa 503.401 qytetar janë rivaksinuar. Gjatë ditës së djeshme janë vaksinuar gjithsej 14.712 qytetar, me çka dozën e parë të vaksinës dje kanë pranuar 13.108 qytetar. Sipas të dhënave të fundit, 70% e popullsisë mbi 70 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës, 68% e popullsisë mbi moshën 65 vjeçare kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës, 64% e popullsisë mbi moshën 60 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës. Dhe 55% e popullsisë mbi 50 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës. Ndërkaq dje filloi fushata për vaksinimin e popullatës, si mundësi e vetme për të parandaluar përhapjen e virusit. Fushata kombëtare vaksinohesh sipas kryeministrit Zoran Zaev vjen si nevojë urgjente pas rritjes së numrit të infektuarve dhe viktimave me COVID-19, por edhe për hezitim të një kategorie të qytetarëve për të marrë vaksinën kundër koronavirusit. Ndërsa kreu shëndetësis Venko Filipqe, edhe njerë ka thënë se vaksina mbetet arma më e fuqishme kundër koronavirusit, ndërsa si pas ti fushata e vaksinimit, synon eliminimin e dezinformatave kundër atyre që nuk besojnë, apo përhapin lajme të rreme kundër vaksinave.